Diona, ne këtu në Why Not, përveç se Roza, që bën ato pytjet e veta, ne kemi dhe një gazetar këtu. Hajde. Gazetari Why Not, Xhoi, ne e thrasim Xhoi Jashtëtokësori. Sepse ai vjen nga një planet tjetër, ka këndvështrimin e vet për botën, jo si neve të zakonshmit. Sepse ai është jashtëtokësori, është jashtëzakonshmi. Kështu që e dashur, a je gati për pyetjet e Xhoi Jashtëtokësorit? Bring it on. Okay, baby. Bring it on. Ftojmë në studio Xhoi Jashtëtokësori. Xhoi Jashtëtokësorit. Ti ke dorashka, prandaj prita. Oh, mund jo. Ej, stis, si e? Mirë. Mirë që bërë atë këngën dimri, në sole pak verë, të pak të në mua. Gja gjithë kohës të mendoj ty, zjarin, fantazoj. Falemi. Nëse kam... Sa jashtëtokësor që je për zotë, mirë që bërë këngën dimri që në sole pak verë. I told you. I know, e vërtet, është që po më vjenë mirë. Tani kam disa dhe pyetje është për ty. Okay. Po e fillojmë nga e para. Është përmendur lidhja jote midis Tiranës, Kosovës, Prishtinës edhe Anglisë. Jam shumë kurioz duke qenë se ti je inxhinier telekomunikacioni. Mendon se djemtë e Londrës kur kthehen në Shqipëri e prishin kastile filtrin e marmitës që të bëjë më shumë zhurmë? Që të bëjnë sy? Ha? Ha? Po çfarë një skate pointi që ka për me ronë sy kanë jarë dhe why not? Okay. Do ishe martuar me dikë me targa të verdha si dhëmbët e vet, apo më mirë me dikë pa targa fare? Me targat e verdha si dhëmbët e vet. E nëse s'ka targa heq? Ka zemrën e madhe. E jo, qata me zemrët madhe, valla. Ha! Oh, okay. Në një nga këngët e tua, thua të ras sa të duash. Për çfarë e ke fjallën dhe kur ka qenë hera e fundi që e ke rasur? Jo. Në kanë këmë s'po të arrasë. Dhe me thonë, duhet shumë për me të arrasë pak. Ok, ok. Në rrasë t'i e qokolata, qëfar duhet të bëjë një mashkull që të të shkri të tërën? Pra bazuar nga tekstet e këngëve të tua? Me bu shumë asë me je. Edhe me ma jep atë respekt në dashnin që e meritoj. Gjithashtu ke studiuar dhe për aktrim. Tani duhet të zgjedhësh midis meje dhe Rozës, na japësh lamtumirën më pasionante që ke bërë ndonjëherë. Më pasionante. Lamtumirën më pasionante. Më pasionante. Pra, na do, por na thua dhe lamtumirë. Goodbye, Ajde my zemër, lover. Ke studiuar në Londër. Goodbye, my friend. Goodbye, my lover. Ju dua shumë, shumë, shumë jenit mrekullueshëm. Dora.